Tashmë kur shumë qytete bregdetare kanë çelur sezone turistike për promovimin e turizmit në zonat përkatëse, në Durrës jo vetëm që një promovim i tillë nuk ka ndodhur ende, por ka edhe veprime që shkojnë në dëm të turizmit dhe imazhit të qytetit si vend bregdetar turistik. Mbetet inerte grumullohen dhe hidhen pikërisht mes qytetit, pranë Pallatit të Kulturës. Çelja e sezonit turistik ka qenë traditë ka hershme në këtë qytet, të njohur për vlerat që merrte nga plazhi më i madh i vendit. Kjo nuk ndodh tashmë, në një kohë kur promocioni është një ndër elementet bazë të marrëdhënieve mes qytetarëve dhe bizneseve. Sezonet janë çelur, madje edhe në njësitë vendore më të vogla të vendit, ndërsa në Durrës kjo traditë, nga më të bukurat në vendin tonë, me sa duket po anashkalohet, në një kohë kur qytetet e tjera kanë filluar të nxjerrin nga arkiva traditët e vjetra për të promovuar zonat e tyre. Ndërkohë rrugët e Durrësit, ndryshe nga sa u premtua, janë kthyer në rrugë kantiere ndërtimi. Një traditë kjo për të punuar në sezonet verore dhe për të bezdisur si qytetarët, ashtu dhe turistët që priten. Zhurma, pluhuri në rrugë qendrore, bllokimi i qarkullimit mes temperaturave të larta, janë një pamje nga më të zakonshmet. Me gjithë këtë bezi dhe lodhe që shkaktohet qytetarit dhe tashmë dhe turistit, një fenomen tjetër vjen në fokusin e kamerës sonë. Bloqet e betonit që po shkallmohen nga trotuaret e rrugës Aleksandër Goga, po mblidhen dhe hidhen me kamion në afërsitë Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu. Tashmë që Durrësi po mbetet thujse pasi sipërfaqet e gjerbër qytet, shkarkimi i nerteve në afërsitë të kësaj qendre kulturore nuk ofron pamje dhe zhvillimin e qytetit. Kushdo mund të pyesë me të drejtë, çfarë po ndodh? Pse Pallati i Kulturës po kthehet në landfill me turinash? Kaq pak e duan qytetin e tyre dursakët? Bëhet fjalë për një zonë që shikohet nga mijëra turistë që vijnë për të vizituar Rotondën. Komentet e tjera mbasi janë të tepërta.